Ceneri me supporteri i skuadrës me dy flesha. Latrosh i pari që ka marr plumbin e parë, po ashtu dhe Adam, por ky flesh i Cenerit, kill i sinopsit dhe Cenerit, të dy kanë marrë nga i vrasje, shikojmë trupin pa lidhje të vdekur të Dobos. Rigoni vjen aty, Smoku ka bërë punën e vet, por gjithsesi në Smok, Genci është ende gjallë, Genci që shikon, por nuk i gjuan dot për shkak se po karikot, por easy round 4 me Ceneri, pari me SMG, 3 veta për balë Ceneri, e shikon pari, e merë vetëm një vrasi, Ceneri bën damage dy dytit, besoj se është një easy retake, për shkak se vetëm me pistoleta janë skuadra, into the bridge, por gjeni më 4 aty, vrasi më flatron, ishte me këten, më falni, mund tjetë shumë të lashe. E pret, Cypher një boost, shikoni pra, por gjithës si Genci arrin të gjithë vrasje, gabon Cypher me aimin, Smoku do mbaru shumë shpet, por vjen një dyti, atër, plani 2 që Smoku nga City ka mbaruar duhet të shkojnë drejt connectit. Të tre dodhen aty, por a do i presin të tre lojtarët aty. Bën push i pari Sinopsi, zbulon. Vret edhe Gencin. Dhe gjithë e dim që Rigoni nuk e lëshon. Dhe one tap. Rigoni 2-0. I kthehet dhe i vret gjithsesi. Por sa do i funksionoj? Easy one tap. Nuk ishte one tap, më falni, easy spray, por gjithsesi Sinopsi e kalon armën në dorë. Në dorën e kundërshtarve dhe tashmë 4 vs 2 into the bridge mund të marrin këtu roundin e parë. Vetëm fal pusheve duhet ta kontrollonin pak më shumë mapin. Ndoshta duke ditur që janë eko të Cenerit në long, shikojmë Cenerin e gjen atë vrasje me prefire Ceneri, shumë mirë, direkt në kokën e Dobos, por tashmë shkoa për tyr në connector. Ka dhe një smoke. Shikojmë utility se ndodhet dhe një smoke në duart e Paul. Rigoni që vjen në ndihmë. Duhet shkoj pa tjetër në ndim të Cenerit. Bomba do vendoset. E ka rritur këtë gjë. E ka rritur këtë gjë. Nuk ka çfarë bën njëri për të ndaluar. Vjen edhe Smoku i dytë drejt si ti. Smoku në long do mbaroj. Kështu që ky është momenti për të shkuar në long. Full defuse, por nuk do lejohet aty nga Paul. Shumë mirë, Rigoni nga ana tjetër e ka prekur, por Paul i përsëri, triple kill i Paulit në këtë round. Janë në kryesim 6-8. Team BNE. Ok, BNE, do mësojmë, do të më mësu pak gojnë me këte fjallë. Ceneri, full white, këtë në brapa është i blokuar, Ceneri shpëton. Ka shpëtuar Ceneri, por shikojmë do kemi push me sa duket. Do kemi push, vjen fleshi, i ka partë të dy, i ka partë të dy Adam, edhe pse fleshi nuk funksionoi, por gjithsesi ka rritur gjej vrasjet. Koha për të luajtur në B, e shikon parin Sinopsi, me 10 HP, Sinopsi nuk duhet i kishtë kushtuar ashtë shumë ai duel, pasi ishte vetëm me të kuqe pra, shumë low. Në tari ti. E shot për sinqen, me 10 HP, arrin të gjithë një vrasje. Dhe do shko drejtas, do shko drejtas, në city ndodhet aty Dobo, i cili ka totalisht kontrolin. Nice play nga Into the Breach. Pëndëruaj armën shumë mirë. Të paktën kemi një më 4 e cila mund të luaj në mid. Po, ka flatur smoke. Vjen edhe molotorvi i radhësh. 30 sekonda të mbetura, 25, as 30 jo. Qa të ndodhë? Në ndodhë një luftë shumë e madhe. 4 lojtarë Team Liquid janë në B, po kuptojnë çdo gjë. Nuk e push Smoku. Shikojmë 15 sekonda të mbetura. A shkoa për të vendosur bombën, por ku? Nuk a do e lejojnë ndjemtan? Dy ndodhen aty. Shikojmë Sinopsin gjuan vetëm në Smok. Merr një brasë Sinopsi nga ana tjetër. 3 lojtarë të Team Liquid kanë vdekur dhe bomba është në duart e Paul dhe e ka vendosur. E ka vendosur bombën. Gjeni vrasë Genci, exit kill. Into the bridge tashmë me këtë vdekje, do qëndrojnë afër bombës për shkak se do mendojnë që 2 vs 2 edhe mund të provohet një retake, por ne i shikojmë të gjitha, nuk do provohet retake-u, do ruhet kjo AWP dhe më 4 nga Genci dhe Sinopsi. 4-3 Into the bridge, kthen totalisht rezultatin nga 3-0 dhe tashmë Bad News Eagles që duhet i vënë gishtin kokës për të fituar raundin e radhës.
Se njerë shikojmë sa afër që është me Adam. Unë flatron e detyrojnë të dalë jashtë. Dhe shu unë flatron ende nuk e ka gjetur rasin e parë. 5 kundër 4 tashmë. Dobo që është gjysë MP. Seneri që është shumë në rrezik, shikojmë pozicionin e Senerit. Shumë Afrika Seneri, do vi piku për Seneri, nuk e shikon parin. As të dytin për Seneri, du ta kontrolloj Majtas. Nuk e dim nëse do bëj push Seneri dhe nuk e kontrollon. Nuk e kontrollon Seneri. Dhe ka gjetur vrasin. Si e ka marrë të vrasë Seneri, kamera ka ndruar, por në atë moment vjen Genci edhe për ta ndihmuar. Genci tashmë bombën e kanë nën kontroll, 3 versus 3, një smoke në konektor që këtu mund t'i japi fitoren e raundit Team Blinkut. E pam Seneri totalisht kundër kohë, por gjithsesi arriti ta gjente atë vrasje dhe nuk ishte as e çot. Nuk e kuptuam se çfarë ndodhi. Kamera na hoqi atë pamje dhe playtime tashmë për lojtarët tan. Një AWP që ka rënë në tokë e merr në duart Cypher. Por sa të mësohem, besoj se loret e tjera do ja kemi marr dorën, kështu që një 2-3 herë tjera besoj se do e dëgjoni prap. Jan Bad News Eagles, jan Bad News Eagles. Gjithë jetën ndjem, gjithë jetën me me Gencin e me Senerin që i kam gjetë te Team Blinku. Dhe vetëm komentim Team Blink. Shikojmë sinopsin. 5 kundër 1 tashmë. Easy round that Bad News Eagles kalojnë në avantazh. BNE pra, BNE miri, BNE. Flatro first kill. Po, djem, Flatro ka bërë first kill. Gjeni vrasi aty, ka vdekur se njeri. Por Flatro double kill. Do shta prandaj ishte dhe ajo time out. Flatro ka ndruar mouse-in. Se njeri ka gjetur një vrasi. Por Flatro ka vdekur për sëri në konektor. Ka dhuruar një më 4. Se njeri që tërgoti për mëtë. Se njeri, a gjeni një vrasi. Syri shumë i preti Seneri po bën gjithçka vet. Nice try Seneri 2 versus 2 tashmë. Ka hapur skopin. E ka dëgjuar këtë gjë sinopsi, tregohet i vëmendshëm sinopsi, vjen flashi por nuk e kap. Si ka mundsi? Ai flash nuk funksionoi. Ishte mbrapa polli Dragoni. Mund gjej këtu vrasin e parë Dragoni. E gjen shumë mirë. 1 versus 1, por lojtari i dytë po shkon drejt as. A do ta kuptoj Dragoni dhe a do ta bëj këtë klas? Shikoni sa loçi është vetëm 19 AP. Nuk e di nëse ka info, është Seneri që e ka lënë shumë low dhe tani fokus. Bombën e dëgjon Dragoni. Qetësi. Hey easy. Nuk ishte nevoja për headshot Dragon, por gjithsesi, pse jo? 6 me 4. Nuk dyshuam, nuk dyshuam. Që do ta nxirrte te klatsh Rigoni. Po lexoj mesazhin I am cracked. Lexoni mesazhin I am cracked që ka shkruar chat, sepse unë nuk e lexoj dot, por ishte fani Flatro më në fund qele dora e Flatros double kill vjen në sinopsi me një vrasje. Tre veta të vdekur nga Into the Breach, i vetmi i ndëshkuar Joni është Flatro, por i bashkohet dhe sinopsi. Chati që po nëmbron vrasit e Flatros, ka 4, ka 4. Katër vrasje ka Flatro. Fokusohemi te loja. E shikoni kokë aty Genci, por del nismet parën. Hape rrugën se nërë sa ka bërtit Genci. Kush ka pas dritar e hap, sigur të ka të gjuh. Supporteri ton Senerit. Por, a do kemi push në smoke? Po, do kemi push në smoke. Dhe nuk e lejon GXX-i të vdes Seneri. Shpëton Toto bro, jenë gati për tyrë në bë. Rigoni me dy plumba në digël. Nëse do ishte update i vjetër, do kishte vdekur lojtari aty. Dhe janë gati për retake. Shikojmë, kemi utilities. Zero utilities për Into the Breach. Dhe mund themi që kjo round është për skuadrën tonë. Do vidhe smoku në konektor. Do shtyje një nga një. Shikoni sa flesha ndodhen. Dhe ka vendosu t'i bëjmë push. Nuk e presi këtë gjë t'i bliku. Vrasin dy veta. Genci reagon, por Seneri tashmë ka vdekur. Genci është i vetëm. Kanë bërë push Into the Breach. Shumë lëvizje e zhuar kjo për shkak se nuk kishin më utilities. Genci nuk ka çfarë bën.
Lëvizje shumë e zhuar into the bridge, bën push, sepse e dinin Mary Take nuk do kishte shanse dhe gjen vrasin. Vrasin Gencin. Flatro që i thot djeme, shikoj që do i bëj djeme. Dhe i kën push, Flatro, shumë mirë, Flatro, double kill, Flatro, për pak dhe triple, Flatro, i del, nuk ka frik, 2 vs 2, rigoni, e qena dhe vrasi, 2 vs 1. Bomba po vendosët, shikojnë Bisku. Duhet presi, rigoni duhet presi, e ka dëgjuar Bisku që e ka nga mbrapa, sinopsin, dhe gjenat e vrasje, 1 vs 1, dhe rigoni për sëri me një klatsh, dhe dojmari AVP-n sigurisht GXX-it, dhe mbledh çdo gjë që është e mundur, nuk ka më për të mbledhur, shikojmë një smoke, një granat, P250 dhe AVP, po ashtu dhe diffuse bombën, 8-5. Është best of 3, është best of 3. Pikë që ditë se maps në chat. Shikojmë pozicion në Rigoni. Të njëtë si qishte Genci pak më parë. Rigoni, full white. Nice try, Rigon. Nuk shikonte as edhe një gjë Rigoni. 5 vs 3 tashmë. Duhet të ndryshojnë atë pozicion. Pasi vetëm me një flash mund të vdesësh direkt. Nuk duhet që ndrojnë më aty as Genci, as Rigoni. Nice flick, GXX-i tonë. Dhe Gencit që i ikën no scope tani, Genci half scope në gjithësi, edhe pse ka afër Genci definitivtar. Genci nice try, vret dy veta të paktën, 3 kundër 2 situata. Shikojmë aty është Seneri që po lufton me 3 kundërshtar. Seneri nice try, po ashtu nuk kishte çfarë bënte më shumë dhe vjen i vetëm Sinopsi në donuts. Sinopsi në të djathtë do ta shikoj parën shumë fet, gjen atë vrasë Sinopsi. Do ta provoj. Sinopsi do ta provoj. Shikojmë utility, ka vetëm 2 flesha, as edhe një gjë tjetër. Merr the smoke, shumë e rëndësishme ky smoke. Blokon komplet anën e majt. Nuk e di, sepse nuk ka njerëj aty Sinopsi. 5 pluma duhet karikohet patjetër Sinopsi. Shikojmë. Hold. Dhe nëse lojtari do ishte në A push, atëherë ky diffuse mund të funksiononte. Nice try po ashtu dhe Sinopsi. Po shikojmë Sinopsi, full fake, Sinopsi e shikon parin, ding, 29 TP, Sinopsi do të ndjek. Dhe ka bërë të paktën 2 lojtarë të bëjnë rotate, ka gjithur vdekin Sinopsi, por gjithë shka është fake. Do hyet në donuts, me sa duket bomba do vina, por Adam i fshehur me 2 pistoleta. I fshehur Adam me 2 pistoleta, kontrolon aty Juan Flatro, nuk i shpëton syrit Juan Flatros. Bisku, gjenë Rigonin, 4 vs 3, bomba e ndër nuk është vendosur, për shkak se Juan Flatro duhet me rakosit për gjithë lojtarët me sa duket, dhe është qelur Dora, për 2 vrasje, 3 kundër 2, bomba, është vendosur, Seneri e bëndik, duhet të ndjekit, e qenë atë vrasje, Seneri shumë mirë ndjek, kjo ishte 2 vs 2, por, kjo fleshe nuk ka funksionuar, asiri nga Into the Bridge nuk ishte, full light. Seneri. Seneri, gjenë vrasin e parë, Seneri. Seneri! Qaza jon, qaza që donte play time, por nuk e arriti. Dhe e ka fituar. E ka fituar, nuk ka ko. Nuk ka ko, muzika ka filluar, nuk e dim se Bisku nuk e mbajti. Por, shumë mirë. Seneri, fiton roundin, 9-7. Shikojmë, Sinopsi, ka një Galil. Galili shumë arm e fort. Rigoni e kontrolon boostin apo jo? E kontrolon boostin Rigoni. E gjen atë vrasje. Është koha për ty në A. Rigoni gjen vdekën aty, për menjeru është i trade. Cypher gjen aty Sinopsin. Një merë dhe Galilin, 3 kundër 3. Mund të bëjtë mundur një retake ky Galil i dorzuar i Sinopsit. Tre lojtarë po shkojnë drejt spawnit. Jo, do t'i ruajnë, do t'i ruajnë, do t'i ruajnë për shkak se do kemi një eco round dhe pse jo ta luajnë atë eco me tre armë të ndryshme. Rigoni. Shumë mirë madje spray Rigoni. 4 vs 4. Të paktën kemi mundësuar një trade. Por Rigoni ka nga mbrapa dy lojtarë. Nuk e dim nëse do kuptohet ky push mid. Rigoni e shikon të pari, e mera të vrasi, Rigoni e shikon dhe të dytit. Po ashtu, triple kill Rigoni në këtë round. Dhe këtu Rigoni po fillon shkputin me vrasje, për shkak se e shpjeguam arsyem se s'ka bërë vrasje
pjesën e parë. Bomba është vendosur në B, shumë e zgjuar kjo nga lojtarët tan. Pasi çdo gjë ishte nën kontrollin e Bad News Eagles. Double digits, po, double digits për herë parë, e vërtet. Bën e shkon në double digits për herë parë. Dhe kamera duhet shkojt pa tjetër te One Flutter, i cili e gjeni vrasje. One Flutter, ka në të djallë, duhet kuptoj shumë shpet, por a duha marrë e të vrasje? Kjo është pytja. E ka të gjuar të skopin, kjo flik One Flutters, 11 me 7, 12 vrasje, qati, vazhdo numrimin e One Flutters me 12, po. Hajde, dojnë të broj dhe unë me ju. Kjo granat, e ra parë që shikojmë, flesh kam parë, por granat jo. Do vi shumë shpet smoku, dhe gabon aty rigoni duke kaluar parë dur smoku, dhe kështu ka gjithur degen, po ashtu dhe One Flutters. Shikojmë këtë gap në mes të smokave që mund të cilë i vdekin e sinopsit. Po, është best of 3, kjo është gjysmë finale, ju kujtoj, nëse fitojmë këte, që sigurisht që do fitojmë, atër do shkojmë në finale. Sinopsi shkon drejt bës, por dy lojtari ka në long. Ka gjetur degen sinopsi, por Seneri si do jetë, Seneri merr një vrasje, nuk e di për dytën Seneri. Kapet të befasi aty, Genci që arrin të gjeni vrasi, 38 sekunda ko, ka ko Genci për të bërë ndo një lëvizje të mundshme. E dhe gjon long player në Genci, ka dhe një smoke aty, shikojnë, e gjena të vrasi GXX-i, me 100 dp është ende, merë dhe një armë të mirë, një smoke e ka, shikojmë se qëfar të bëjë, 24 sekunda Genci. Nice try GXX-i. 11-8 into the bridge. Gjen roundin në parë në këtë pjesë të dytë. Ekonomia djemve tan është në regull, për shkak se Genci mund t'i bëj drop Senerit, dhe çdo gjë është okay për të tjerët, kështu që mund kemi full buy. Prit më lart, aty, bravo, jump throw. Prit Genci më edhe pak, bravo. Erdi execute. Vjen dy flesha, shikojmë. Execute full, nuk presin më djem. Duhet i molotov pas boxit, sepse dobo po bën namit. Sinopsi nga ana tjetër, lurk i squadës. Double kill, 4-1. Çfar execute perfect. Ishte sinopsi që bëri zhur me një vrasin fillim. Dhe 12-8 tashmë. Bad News Eagles 3-3. Ku do luhet bomba? Për momentin të 3 lojtarët janë bashkuar. Të 3 shkojnë drejt konektorit. Diçka që pam edhe lojtarët e Into the Bridge ta bënin, por ka ndryshuar mendim, dy konektor dhe një ramp. Dhe dhe kjo smoke në falco, ka përdorë falcon. Dhe, kthehen prapa, nuk e di nëse kanë dëgjuar ndonjë fake hap. Bomba po vendoset, Genci është i pashqetësuar. Por utilities nuk ndodhen aty, por fati joni mirë është që as skuadra Into the Bridge nuk ka utilities. Shumë interesante se çfarë do ndodh. Pauli që ka hapësirë shumë të madhe aty, vizion. Genci e gjeni, vrasi me flik, Genci e di dhe për dytin, por e preta vëpëja, gjithesi, Genci jo ndo e fitore të duel, dhe 3-3 shko në 3-1 në favor të Bad News Eagles, ku Dobo është vetëm me 3 HP. Menduam si i kaloj Genci në që njësër. Qikonë misë do të alejojnë të arruajnë? Po, do të arruaj armën, nuk e bën do të hunt Dobon, dhe kamera që shkon të One Flutters. Po që nësa duke s'pas ka shumë loj. 14-8. E parashiku më let. Qfar po ndodhë, shumë i të cive. Nuk di këtë komentoj më përpara. Djem, e dini, e shikoni One Flutters, një vrasje
Double kill i-am flatrus. Double kill. Eu 14, eu. Mă lart, mă lart. Tre lëtar ndodhen pothuajse në A, për shkak se dy asaj dhe njëri në mid. Pra B-ja ndodhet me dy lëtar. Cypher, gjem degen, shumë mirë ai trade. Rigoni! Vetëm një vrasje sinopsi i bashkohet. Bisco, ka gjetur ai një vrasje, por A, në A është bomba. Bomba është në A, shikojmë Gencin që vret Sitin. Çfarë strategjie e B në S? Bomba ishte totalisht në A. Ishte fake-u në fillim në A, për të ardhur fake-u në B, për të shkuar përsëri në A. 203 IQ. Pse shtova të treshin? Se ishte më lartë se 200-a. Double fake. Ishte një double fake. Si, pam dhe këtë vdekje 3D të lojtarit të Into the Bridge dhe këtu është GG. E gjen një vrasë në gjithësi, por jo të dytën pasi se neri i thot where are you going, where? GG 16-8 pra mbyllet kjo map i parë, do këthejemi me Infernon vetëm pas pak. Ok, atëherë u rikthyem, kemi humbur vetëm raundin e parë me komentim. Raundi i dytë, shikojmë sinopsin. Që djemt pas kanë shumë e përsi ekonomike dhe normal që Genci do ta marrë këtë vrasje bashkë me Flatron. Shikojmë Flatron me 3 vrasje. Ok. E dini apo jo që kanë mundësi të futen edhe major. Sinopsi, shumë mirë gjëra të vrasë. Sinopsi double kill. Nuk e ndalon spray në smoke sinopsi shumë i saktë, kirurg djem, kirurg. Sinopsit vetëm jepim një smoke para se i vret ai. Kurse kshu përball, normal që i vret po. Përball i vrasin gjithë. AVP në duart e biskut. Shumë e rëndësishme është duhet ta vrasin. Duhet ta vrasin këtë AVP. Flatron nuk e arriti këtë gjë, por ka arritur t'i japi info skuadrës së Bad News Eagles që një lojtar të paktën ndodhet në A, ruaj njëri tjetrin Into the Bridge për të ruajtur këtë AVP shumë të rëndësishme për raundin e radhës. A do ta bëj? Duhet ta shikojmë. Kaluan 5 sekonda për gjetur pozicionin e dur për Gencin, për të vendosur bombën. Bisku reagon pak me vonesë, por gjithsesi ka arritur ta marrë atë vrasje. Seneri kërcen heq AVP-n, shumë mirë Seneri me spray transfer, shikojmë Senerin e ka informacionin se ku është. Bisku vret edhe sinopsin, do vi lojtari i fundit për ta provuar GXX. Në mini pit ndodhet Bisku. E gjen. Bisku mund të raposh për të hequr bombën, i vrave gjithë. 4-0. Ëndra vazhdon, e vërtet, ëndra vazhdon. Molotov. Nga gjitha anët po sulmojnë Bad News Eagles. Rigoni me 21 AP ka si detyrë të
Păi, hold a burn. E ca gjetur degën e goni. E ca gjetur degën e goni, është dobo që e alëshon një plumë në trup. Me one tap, tashmë Cypher do mundohet ta marrë të vrasë, por është e kundërt. Ar Sinopsi, double kill Sinopsi. Ja dhuron atë vdekje Adam dhe Sinopsi është gati për tyrë në City, shikojmë. Më në fund Flatro e fiton atë duel shumë të mërzitshëm për të. Vjen Koli për të mos e bërë smoke Longun. Për shkak se City-n e ka Sinopsi shumë e zgjuar kjo për shkak se pse ta harxoj atë smoke. Shikojmë atë pulën. Do t'i bëjmë push, do t'i bëjmë push. Pare që qëmë degën është Sinopsi, por sa nga ne do vdesin për të marrë këto dy armë shumë të vyëra. Bisko ende nuk e ka dorzuar atë AWP dhe dorzohen. Dorzohen Team Blinku, nuk duan të vinë drejt armëve. E din që AWP-ja i pret dhe këshu. Se të rezikojnë. 5-0. Ëndra vazhdojnë për sëri. Shumë utility, qa përbëhet tu? Adam gjemë vrasin e parë, shikojmë Adam preke dhe Rigoni, po sa lo, nga nga tjetër Genci në smoke, dhe Rigoni që po vrapon, Rigoni vrapon drejt bananës, duhet të shkoj kamerë të Rigoni, shikoni Rigoni në ka në smoke, nuk e ka kuptuar as kush, nga nga tjetër Adam që po përnami, Rigoni duhet a kuptoj që e ka në majtë, të pak të Rigoni, dhe ka qitur vdekje në Rigoni, ka bërë hapa. Sa shumë rëmuj në banana. Shumë rëmuj. Pojmë dhe këte bus ku Flatro ka gjetur një vrasje në makinë. Do shkohet drejt bës. 2A, 2B, po thuaj se në mid lojtarët e as dhe kjo gjë do i lejoj ata shumë informacion. Shkona kërë në parë, dobo e mera të vrasje, falë dhe ati boostit të shokut. Ruan Flatro që do mundohet të arruaj këta AWP dhe e ka rritur. E ka rritur shumë mirë Ruan Flatro. Shikojmë ekonomin, ka 7300, pra pse jo të arruaj AWP-n për t'ja dhënë GXX-it dhe vetë blej me lekte veta. Shpresojmë një 2-0, nuk e dim rezultatin e ndeshës tjetër, sepse sa më shpejt mbaroj, aq më mirë. Nice entry, Sincha, double kill, me SMG, Sinopsi, rush, short, çfarë strategji e djep, level 1, face it, it worked. Dhe kur lu level 1, face it, nuk është se e bën këtë strategjin. Thjesht nuk i thu njeri u që i du bo push, shkon edhe merë shortin, full W. Po duket si strategji si kur e ke fol, po thjesht si thu njeri u edhe bile si ki bo dhe mute. Flatro ka gjetur vdekjen, por i ka dhënë informacion. I ka dhënë informacion dhe shumë shpejt dobo që vret edhe Rigonin. Por jo Senerit. Senerit? Mbaruan pluma Senerit? Po, s'kishte më pluma, vetëm i plumë Senerit që donte të bënte pak show. Shikojmë. Rigoni me atë one tap. Rigoni që nuk ka vdekur ende. Bad timing për Sinopsin, i shpëton library, por gjen vrasjen. Çfarë ka ndodhur? Good timing për Sinopsin. Good timing për Sinopsin, nuk vdish. Pra nuk ishte një bad timing, por Rigoni madhe flik ende në mendjen time. Madhe one tap. I vetëm është Adam, të cilët kam përshtypjen që po diskutoj një surrender. Është Seneri që luan me këtë Adam 7-1 Rigoni mate one tap. Disa granada që preken në trupin e djemve tanë. Shikojmë Adam që ka prekur granadën e One Flatros.
Seneri full white, nuk shikon asgjë, është mak fleshin e dytë seneri. Por jo të parin, kam baruar efekti fleshit, vjen edhe i treti, është mak shumë mirë, por shikoni sa veta që ndodhen në B. 3 lojtar të Into the Bridge, ka vdekur vetëm 2. Është ende një gjallë që nuk do i lejoj të hynë Bad News Eagles. 3 kundër 2 pra. Upscoping Genzi? Por shikoni sinopsi çfarë timing do gjen njërin. Por e priste dopo këtë gjë, e priste. Loj shumë e zhuar kjo, loj shumë e zhuar. Është koha për të vendosur bombën. Është koha për të vendosur bombën. Ende nuk e din që bëja. Është clear, shumë shpejt do ta zbulojnë Bad News Eagles. Genzi që e vendos bombën rrezikon çdo gjë, njëri në banana, të dy në banana. Të dy janë në banana. Genzi ka hapur skopin. Pozicion shumë agresiv i Genzit dhe nga mbrapa është sinopsi. Genzi që duhet luajë defensiv, ndryshe GG. Sinopsi do që vrasin e parë patjetër, sinopsi e gjen shumë mirë dhe habitet Cypher, por do ta luftoj 1 vs 1 Genzit. Shikojmë se do arri. Genzi që vonon. Sinopsi që duhet të rrugojë kujdesshëm. Nuk është rruguar sinopsi 1 vs 1 tashmë. Raundi është në duart e të dyve. Por Genzi sigurisht do ta fitojë. Gjuan pak B dhe pak toksik 9-1 dhe jemi afër double digits. Me njëri tjetrin Into the Cypher, ka përballu Flatron. Ma Flatron e gjeni vrasë gjithsesi, nice trade. 3 vs 3 situata. Dobo që është i vetëm në B, por a do ta vrasë Seneri apo Seneri atë? Është kjo e fundi që ndodh dhe 3 vs 2. Vjen dhe smoku me spawn i Seneri. Shumë pa mundur e ka Into the Bridge të hynë edhe në Ruins. Shikojmë Seneri ku ndodhet. Seneri që bëhet push, nuk shikon asgjë. Seneri e gjen vdekjen. Seneri 2 kundër 2, okay. Sinopsi me Genzin. Përsëri sinopsi donte të bënte elementi surprizë, nuk e arriti nga mbrapa dhe tashmë Genzi vetëm i cili duhet bëj një klatsh. Gjen vrasin e parë Genzi, jo, ka dalë mis. Por nuk e ka bërë as tag. Genzi mendon që e ka bërë tag, por Paul është ai që jump shot 9-2 nuk na lejon të ikim me double digits drejt kësaj këtij raundi. I gjuajnë dhe trupit Genzit, nuk kanë faj se edhe Genzit i gjujti trupit këtyre. Dhe tash formacion, jam në kontrolim e sipër. Me sa duket po fiton Un Gentium, nuk e di nëse ndonjëri nga ju e ka dëgjuar herë tjetër këtë emër. Kanë fituar mapin e parë, po fitonin edhe të dytin. Nëse duket këto do jenë finalistët tan. Sinopsi ka vdekur në long. Ka munduar Sinopsi të kapi një good timing aty, nuk e ka arritur këtë gjë. Shikojmë edhe Genzi që vjen full W, hapet edhe skopin. Bën disi zhurmë, por nuk ka njëri aq afër sa për ta dëgjuar Genzin. Muan Flatro. Me këtë smoke on teatro uton disi kundërshtarët edhe me molotov për ta nxjerr jashtë. Shumë mirë on teatro executed me utility si sillin aty këtë vrasje. Perfect Bisco, po ashtu ka gjetur një vrasje on teatro. Shumë afër on teatro, por jo me dytën on teatro. 2 vs 1, 25 sekonda kohë për të vendosur bombën. Ka kohë mjaftueshëm. Në long ndodhet dobo. Ju kujtojmë $3000 vendi parë, $1000 vendi dytë. Në qeni vrasje. Në short dhe shuan Flatro. E ruan gjithë gjithë kësaj kohë. Bomba është vendosur për pit, por Flatro është 200 IQ. Nice try, dobo. E pas që e këshin postu, pas taj që e këshin shuin live. Rigoni, gjeni vrasje, shumë mirë, shikojmë, Nadi aty shumë afër. Por, 82 EP, vjen edhe fleshi, e gjen aty papërgatitur. Vetëm Rigoni, pasi Seneri ishte counter flash, shumë pozicioni mirë. Dhe Flatro, shikon të veta, vret pare, Flatro me 5 EP, do të vrapoj, vrapon. Jam i sigur që e ka bërë me kokë për para Flatro. Stili Feros. Flatro, du t'i këtë dhoni informacion që të dy tjerët ishin në A, apo jo? Info, Flatrim, e se nëjë...
Ne argjove smokat. Flatro. Do më thonë ne e pam që Flatro i shikon të tre. Po gjithsesi është ndryshe ti je në lojë. Ne që mund të rasi Rigonin. Po, ka qitur vdekin Rigonin në ut. Po ashtu edhe Seneri në smok sa radhe, çuditshme vdekjet e djemve tan. Adam që vretuan Flatron, i cili ka qetur vdekjen nga M4 Adamit. Kjo është e clean. 4 versus 2 Sinopsi dhe Genci. Me shumë utility përpara Sinopsi që gjeni vrasë, shikojmë Sinopsin mbrohet nga të gjitha anët. Double kill i Sinopsit, por nuk e priste dhe të tretin shumë afër. Ky flik i Gencit për ta çuar në 1 versus 1. Kemi zgjuar dhe të bërtiturën në pulës. Shumë rëndësishme ajo bërtitme. Genci shkon drejt Apsit. Pse jo? Pse jo? Bomba është për të 74p. Genci që luan me prejnë e ti. I dhavë për ngec, shtype gën. Shtype gën Genci. Nuk ka problem. Roundi më i çuditshëm sa po e pam. Roundi i fundit, roundi i fundit. Ato 300 dollar mund të kishin sjell një granat më shumë. Kështu që shumë e zhuar kjo lëvizje. Sinopsi vjen me flash vet dhe vrasje vet. Por, ky flash, si e double kill. Double kill, i ka përgatitu Sinopsin e Gencin tonë në banana. Vjene dhe gjithë skuadra për të marrë bomben, por me sa duke do bëj push. Por, triple kill i dobos. Unë vjenu a Flatro me double kill. Chati, sa duhet shkruani? Qikojme këte pamje 3-2 duke ikur djem ta. Kamera, bëjti qka. Flatro, gjenë vdekjen për sëri tani. Jo, më fani, është Seneri. 1 versus 2. Nuk është Genci, Flatro që ka bërë disconnect, shumë tilt. Me sa duket mouse-i i Flatros nuk reagoi në atë moment dhe e sigurt që është thyer. Ka bërë reconnect Flatro me mouse 3. Rrezikon disi Seneri me atë pozicion. E gjen atë vrasë Seneri. Shikojmë këtë duel në 3D ku Seneri me double kill nuk i fal 13-2. Pse jo një round të fituar do të thotë që një loj e mbyllur sa më shpejt. Janë, është round i pif-pifeve, është round i pif-pifeve. Por, qëfar përtoj Sinopsi vetëm në bë? 5 lojtare ka për balë, ka partë pare Sinopsi, shikojmë edhe të dytin. Duhet të rasi skuadrën Sinopsi, nuk lëvizin lojtare të Into the Breach, nuk lëviz asë njëri. E gjeni vrasi Sinopsi, mundohet si që jam barojnë plumbat. Dhe do luhet me retake. Shikojmë utility. Po nga na tjetër. Duhet vrasi dikush dobon. Po mban 52 lojtar. Vret njërin. Dobo që po argjon kohën. E Flatros. Bomba është vendosur. Seneri ka rritu të agjini vrasi. Shumë afër. Seneri bashkë me Rigonin. Pastrojnë zonën. Dhe i fundit është në city. Por bomba sigurisht që do bëhet diffuse. Nuk lëviz kamera. Nuk lëviz kamera. Nice try. 14-2. E vrasu Senerin, po, po. Kalon dhe Bisku. Jo, Flatro definitivisht pa fat sot. Nuk e dim nëse gjuat edhe mouse-in e thyer tjetër. Në site i vetëm është Sinopsi, kërcen Sinopsi, nice try, merë një vrasje, po ashtu vdese dhe Rigoni dhe këshu Genci është i vetëm 1 versus 3. Bomba është vendosur, shumë low është Cypher, mund t'a gjekte vrasje Genci, por a do e gjekte të dytën, kontrolon mirë angling Genci, e shikon të parin, shumë low, e gjena të vrasje, jo, është Cypher, e parashikova, pra pre-fire me të folme. Në qovë se ndeshja që po luet tani, është 2-0 apo 1-1, pasi na duhet ta informacioni pa tjetër. Momentin që është 2-0, atëherë
fillon direct. Nëse është nimeni 1, duhet presim një map. Teatro shumë mirë, mate, mate, bashkë me Seneri, Seneri që ka gjetur vdekën, por shikojmë dobun me spray transfer direkte në kokën e Jensit. Sinopsi, 1 versus 2, ka bombën në kontrol Sinopsi. Shikojmë, shkon në new box. Sinopsi jo, është në water. E gjeni vrasi Sinopsi dhe mbyll 15-3, më fani, mendova se u mbyll loja. Më foli zemra, më foli zemra. Që bën pik, por a pole që ndodhet në boiler. Kushëruan për momentin Flatro, por nëse ka ndonjë bad timing, Flatro mund ta pësoj. Vjen fleshi, Rigoni. Gjen vetëm i vrasje, do shkohet më një herë nga Adam Rigoni që nuk bën back. Adam. Skuadra into the bridge tani vetëm po i pret djem tam. Shikoni, poli që gjen aty Gencin. I vetëm është Sinopsi 1 versus 3. Shikojmë Sinopsi në smog vazhdon të bëj damage. A do ta provojë Sinopsi? Nuk ja vlen. Nuk ja vlen pse jo ta ketë një më 4 për raundin e radhës. Si djem po ta marrësh, domethënë si histori. Pavarësisht se Sinopsi, Flatro, Rigoni të gjithë janë emër në vete, por tek Blink janë jo krijuar. Tu gjetë sponsora live. Tu gjetë sponsorin live për Major. Por Adam vret aty Seneri. Seneri ku po dita ashtu. Flatro do të bëj push 100%. Flash do të bëj push. Jo. E ndryshoj mendjen. Nuk e di çfarë ndryshoj mendjen, por first box dohet aty Genci. Nëse duket Genci e ja ka ndërçuar mendjen, gjen në vdekën Flatro dhe Sinopsi që mund ta ruajë përsëri këtë M4, pse jo? Easy shot. Ja flas kokën në mur e Cypherit. Kush po mendon që përfiton Grand Prize Chess? Pa tjetër që Carlsen. Ose Nakamura ose Carlsen, asi tjetër. Ja ka parë dorën aty bisku, me fat është lojtari jon, ishte pikërisht Sinopsi, ishte Sinopsi që shpëtoi, por jo për shumë kohë, me sa duket. Ja me rjetën dobo, vetëm në first box është Seneri, full W, me sa duket into the bridge, ka info, one Flatro me këtë granat në dorë që ruan, okej, okay, shikojmë, Seneri që gjeni vrasje, kjo granat që mund të bëjë më shumë damage tani. Seneri gjem deken, por jo Juan Flatro. 3 kundër 3. Shikojmë Juan Flatro ku ndodhet. Mrapa water. Shpëton Juan Flatro AWP-s. I shpëton dhe M4-s. Ka dhe Molotovin. Shumë gjëra ngjitur me Juan Flatron dhe Juan Flatro ende me frym. Okej. Okay. Dhe 3 kundër 1. Bomba është në tokë. Ikën në ruins. Ikën në ruins. Surprizë do jetë pozicioni. Më falni, pozicioni i biskut. Por shikojmë, mund të marrë një thik këtu, se besoj. Ka trigger disiplin, shikon dy lojtar. E kapin emocionet biskut, zgjedh të gabuarin, por gjithsesi i del. Gjithsesi i del, shikojmë. Është 1 versus 1. Ikon drejt bananës, në bananën ndodhet aty Rigoni me thik biskut. Çfarë timing për Rigonin. Thank you for the game, Bisk. Ja dhuron Bisku Rigonit këtë round dhe GG.